Zotir Gjemal Qifalia, deputeti Partisë socialiste, më është bashkuar në studio, falim deri që me në. Falim deri dy e përftesën. Nga ju që ndodhi sot, diçka edhe e pritshme, përse i përket rëmujës, kaosit, që foltoria, së bashku me deputetet e gasmet bardit kanë shkaktuar në Komisionet Parlamentarës së fund me në sancët plenare gjithashtu. Ka një skenar Partia Socialiste se si do të vjoj e gjitha kjo nga sot e tutje? Në fakt, ndodhja që pritej, dhe me shpresuam dhe menduam që fillimi se zeoni të ri do silte një dhe të kryer në bashkëpunim edhe me mazhorancë për mbarvajtje në të gjitha komisioneve. Nuk ndodhi, vazhduan me avazin e vjetër të kundrështimeve në parlament dhe të kundrështimeve në komisionin e posatëshëm të reformës zjedhore. Do atë saktësoj që në salën e komisionit që u mblodhen sot, ah. nuk ishim vetëm përfajsues të rrithemelimit apo të zotit bardhe që i konsideroni juve, por ishim përfajsues dhe të subjekteve tjera uh -huh. të cilët kanë qenë të atashuar në zjedjet e 2021. Ishim përfajsues të levizje socialiste për integrim të asaj kohë, pra të partijës të rrisë uh -huh. sot, ishim përfajsues të partijës uh, zotit e drizi, të Zotit Mediu, pra kishte një shtrirje më të gjërë. Dhe në këtë rast duat të them që nuk është se u penguan vetëm pjesa e mazharazës, por u penguan dhe ato Zotri Absolut. që me drejt këshin zënë tavolinat e tyre apo vendet e tyre për diskutuar për komisionin. Uh -huh. Kështu që një veprimit tilë në fakt stonon, ndërko që është vetë opozita cila duhet kërkoj dhe shumë më interesuar për pasur një reformë zjedhore dhe për të adresuar të gjitha vrejtet të OSB e Odirit apo vrejtet tjera të sjela nga gjukata, vendimit të gjukatës kushtetusa. Le në pra e shkosa të... në studiu televizive artikulerin shpesh, le themi uh, faktin që duan të marim pjesë, katër propozime e Zotja Libeja një orë para fillimit komisionit, i ripërsërit i sërish, i bëri apel kolegve të, të ti, për nga nga tjetër, foltoria Zuri Kariket pak më përpara. Duket si kur ka një munges vullneti, pra është kosa dhe Zoti Qolaku dhe Zoti Alibej, munguan në atë mbledhje që në panë? Pikërisht pra kjo është problem dhe dram nëse mund shprejmë kësu në thojësat të, të e vetë opozitës. Ajo nuk e ka problemin me me mënyrën se si të diskutohet që është janë komision në reformës. Ato kanë problemin se cili nga këto të mari lidershipin apo drejtimin e grupit opozitës. Po këte nuk e zjedhë majoranca nëse kanë këte problem, uhum. ato këte protest, ta bënd të, bën të partia e ku drejton zoti Basha, ati ku është Alibeja, të mblidhen gjithë si opozitë, sjelim profajsusit e tyre, me qëllim që të ecë reforma zjedhore. Në këta aspekt, ato po i bënë penges vetës, sepse nuk mund të edhe zoti Alibej, duhet ishte sot atje për të përbalur. Për ato kanë zjedur që të jenë, të shikojnë si spektaklë, të jenë në tribunë dhe thon, të thonë të majnë ato që ne jemi, po këto nuk janë. Kjo bëhet fjalë në interes të qydetarve. Adresimi i problematikës në zjerë nga osobe, o diri, është mirë që të jidhët në komision. Dhe nuk ka rëndësi kush është bashkë kryetari. E rëndësishme është problemi që jidhët në komision, por të diskutuar. Edhe kjo bën sens pozitiv dhe të opinioni publik. Aty duket se kush është për reform dhe kush nuk është. Nëse do jetë prezenca atyre, po vajtja atyre, blokimi i foltorës në kuvënd, blokimi i karikeve në, në komisione, shkon në regres të mbarvajtje së punës, ndërko që ne pojë afrojemi sa më shumë datës e zjedeve. Dhe datët e zjedeve nuk e ka më ndorë opozita për të ufutur në zjedhja po jo, sepse provoj ka një histori tashmë që në momentin që i ka refuzuar, rotacioni do ndodhi, do thënë nga nata do kthejet në ditë, do, do ndodhi se zbas, kush nuk ka drejt ta pengoj uh, datën e zgjedeve dhe ripërtritje në qeverisë. Kjo që në këtë kontekst, i gjitha kjo shkon në dëmë të këtyre përfajsuse, nuk them në tërsi të gjithë opozitës. E kuptoj, nëse ndalimi pak të ndërkomtarët, thiret shumë të ka pasur gjatë mm. për tre ditve të fundit me lanqimin e datës, kur do të mbaje kjo komision. U i njëruan sot thiret të ndërkomtarëve nga kjo palë? Konstatimi ju e shumë i sakë, bile ishte përtardur turp në pikpamjet të mënyrës si përfajsusit ose be o dirit edhe pësi një dit me par i këshim bërë apel të gjithë antarve të komisionit që të venë edhe të diskutohet, sot ato zunë vendet u futun në salë dhe si rezultat i kënë pa par mënyra se si të zhvilloj komisioni. Dhe kjo është një gjë e cila nuk është se je pëshjet mirë dhe të njëndorë komtarët. Besoj që ato janë pjesë dhe ftesa që është bërë nga dy pashkuretarët për të patur një asistencë teknike për nga OSBE o diri, kjo është një gjë që do të shkoj në, në interes më barvajtjes punës dhe nuk mundet që të vinë të fusin agendat e tyre për të marrë pjesë në komision dhe të largohen pasi një pjesë piesë o opozitës, e theksoj edhe njerë, një pjesë piesë o opozitës, nuk është dakord që bashkuretari të jetë Zoti Ali Beja apo dikush tjetër. Këtu nuk duhet të folur me, me emra nominal, këtu duhet të folur me problematika dhe me mënyrën për të ashtyrë më tej procesin e vrejtjeve që janë bërë nga Osobeja, apo për të konkretizuar vendimet e gjukatës kushtetuset që të cilët të gjenë reflektim në kodizidhore. Nërko që ka njësru në mërimin brapsht, deri në fund të marsit është edhe dhe afati i të izjatur, i miratuar në shtator nga parlamentin, nërko edhe Ato fjalit dhe kërëministrit Rama nga shëngjini ka në qënë që të të qikëm një mënyrë tjetër pas marsit, nëse nuk prodhon kjo komision për partizan një draft të përpiluar. Pas reforma zjedhore duhet kaloj, spaku për edhe vendimin e po, ndryshimave të gjukatë. Apeli që ka për. bërë kërëministrit nga lesha është një apeli cili i ka lënd kuptoj opozitës e cila duhet i thrasi mëndjes të ullet të marri pjesë në komision për të gjukuar. Por në të gjitha rastet, vrejtet e OSB e Odirit që janë konstatuar nga zjedjet e kaluara, pa tjetër që do kalojnë në vëmëndje të këti komisioni, pa prezencës apo mos prezencës të kësaj pjesë. Si do të kalojnë? Dalimi pak, nuk është menduar një plan, dho, do të shvillojnë bledjet të ndalë? Nuk është menduar asë një plan, është menduar që opozita, pjesa e grupit rrithemelimit, mm -hmm. apo pjesa e drejtuar nga drejtusi grupit Zotit Bardi, duhet të thrasim mëndje dhe të vazhdoj punën për të i partë të gjitha këto probleme. Nëse nuk vjen, komisionit do funksionoj, pas i vrejtet e OSBE o dirit dhe vendimi gjukatës kushtetuse, do pasqërohen pa tjetër në kodë. Okay. Dhe në kund fare, në kund fare, në finale, në finale, do vendoset naturisht që do hynë në pun numra, por nuk mundet që Zotja Libej të bëjë që unë kam këto kërkesa nga selia e ti, dhe të mos marri pjesë. Pikërish të doja nëse... të ndalja, zëdi që falia nëse më lejoni. Po, pa tjetë. Kur themi do të funksionoj, me ose pa grupimin e foltores të gazmen bardit dhe të tjerë, pra mund kryojt një plan bë për mbledhje adekuate dhe fluide. Por nga në tjetër, nëse Zoti Alibiaj nuk vjen në këto mbledhje, që farë ndodhë? Kërkesat po, unë, i përkesh nga Selia me qëra? Unë jam indur që, që jo vetëm Zoti Alibej, por edhe përfajsu e stjerë, Zoti Bjurik të cilët janë deputet me përvoj, Zoti Dash Sula zotë Ervin Saljani janë deputet të cilët kanë në backgroundin e tyre një përvoj go gjatë e gjatë. Pa tjetër nuk do të alenë këtë mundësi për të bërë këtë ndërhyre që i përmënda disa herë. Kjo që unë jam i bindër që ato do të agjenë mundësinë, se pasi janë edhe të interesuar për të bërë. Por kjo gjë kërkohet dhe me prezencën e atyre. Nuk është po kalojmë në veprimet online, që për mendimin tim unë jam kundra, nuk ka arsye... Ju shpesoni atoma që opozita do t'i thrasi arsye, pa vartësi se kanë kaluar 4 muaj duke bindje, për veprimet pa arsyeshme? Kam bindje absolute që opozita duhet t'i thrasi vëmëndjes, dhe jam i bindur që do ketë një reagim pozitiv, pasi koha po shkon në limit, vërtet ka disa gjërat të cilët pengojnë votimin e diasporës dheri në fund të shkurtit, por ka gjërat të tjera të cilët të adresohen 6 muaj për parazjedeve, kështu që ka ende ko, dhe ende vazhdoj të jemi habitur, që e, kjo opozit në vënd që të akorkoj brënda lojt, e korkon konfliktin që ne si mazhorans të jabin drejtën, po ju jeni juve drejtusit e partijës demokratike. Këte protest përse se bënd të alibej, të diskutojnë me njëri tjetrin, të dalin në një platform dhe të avendosin. Sot Alibej ka dal me 4 pika, të ketë një zonë zjedhore, të votojë diaspora, të ketë gjërat të cilët... Listat hapura, ato që po në partë ka propozuar edhe në komision. Po këto gjërat duhet diskutuar në komision, absolutisht që ne jemi, tani flidet për një zonë zjedhore, nëse do marim një shemë. Pa. Aty do diskutohet cilët janë anët pozitive dhe anët negative. Munë shpejt e shpejt të ashtë me vete në vëmëndje që kalimi në një zonë zjedhore ka avantajet pozitive e pas e i fut në garë shumë subjekte tjera, por ka dhe anë negative. Ate. Sepse qytetet të mëdha, qytetet të mëdha të cilët janë urbane, të cilët kanë një numër të konsideru shumë indiv... popullësie, këto prodhojnë deputet, ama do kemi e, zonat të tjera të cilët nuk arrinë do të në numërin e përgjithshëm, kuksi apo vëndet të tjere të cilët ka një popullësi dhe do, do ketë përfajsus vetëm në durës, në tiranë, në vlorë, në firë, korçë. Nësa okay. përfajsus të tjere zorë që do i majnë, a ishë numër vota se sa merët. Pra, këto gjëra do hidhen dhe do diskutohen komision, cilët janë pozitive, cilët janë negative. Dhe të ketë një vendimarit për bashkët, me qëllim që regullat e lojës të jenë përcaktuar edhe mos ndodhi, që të themi ne i humëm zjedit, sepse u cënua reforma zjedhore. Në fakt të lëjë diskutimi, duhet të kërëndim sot pas mbledhjes të parë, nësa Igrisht. jo do të realizohet, pa. dhe jo të frisim sërish për ngërqin që kryon përqarja opozitës brënda edhe këti komisioni. Uh, Pyetja që litë natyrshëm nëse kjo komision do të vjoj punën normalisht, nuk e dim sa e mund vërë shkjo, do t'ishte a do të shkrym palët, pra Partia Socialiste dhe Partia Demokratike në një konsensus në përpilimin e draftit që më pas të mund të kaloj edhe në parlament, por aprit e i kjo të ndodhë brënda marsit, me qëfar ju për shihni, si duket iza? Unë ende, personalisht e ende besoj që opozita do i thrasi mëndjes, do të heqit dorë nga këto mare në karikeve me dhun apo caktimin e emrave. Këtu nuk bëhet fjalë për qështje që emrash, këtu bëhet fjalë për qasje problemesh të cilët reflektojnë vrejtet e kryra nga OSOB e Odiri. Që që besoj që ka e ndeko për të diskutuar. Mirë do ishte që të vazhdojnë të sot, të ushtonë të platforma dhe të filloheshe pasaj të mereshe një nga një të gjitha gjërat. Por, ndoshta dikush i pengon, ndoshta ende gjithë problemin mundohen që ta kenë të këroli bashkëretarit, ma djetë dy gjëjë dhe një përfajsues tjetër të grupit të rrithemelimit që thuet Kjo është një eksperiencë që ne kemi pasur që në vitin 2001, e kemi ndritur në, në nga 2001, në 2021 kemi thënë po jemi dakord dhe i kemi pranuar zjedet. Në gjitha raset mentaliteti shqiptarë është që Kontestim. ti kontestime. Ne jemi dakord, personalisht të më thënë si antarë mm -hmm. dhe i komisionit, jemi dakord që të avancohet të ecet, të depolitizohen antarët e qëndrave të votimit, mm -hmm. jemi dakord që aty u ka mundësi të futët votimi elektronik, mm -hmm. po të bim një dakord si që t'i shlirojmë edhe njerëzit nga këto angëthet, nga këto mënyrat që zjasin pa fund nga daljes e rezultatit. Po këto bëhen, ajde të ulim që të zjidhim bashkarisht. E jemi plotësisht dakor që të shikohet mundësia që të votojnë e, diaspora, njerëzit tanë të cilët janë jashtë, përmërsisht ato janë qydetarë shqiptarë, përmërsisht vendbanimit përkoshëm që kanë. Që që në këtë kontekst mendoj që ato do kenë sërisht Ko por të diskutuar që asgjë nuk zidhet me forcë, nuk zidhet me presion, nuk zidhet me blokim foltorje, fol nuk zidhet me marja karikesh uh -huh. apo marja vëndesh. Shu që unë e ndeshpresoj kam besim, nuk e dipse, po jam i bindur që ato janë dhe në interesin e tyre, në të gjëkohet në, në aspektin e ngust, kanë dhe në interesin e tyre elektoral për të marrë pjesë në këto komisiona. Sot do të miratuje kalendari i punimave, ku unë kam në dorë, thuet të të tjera që seansa dë gjimore me partima, ojo fë pra me një konglomerat, aktorës dhe faktorës për të kuptuar më shumë se si do të shkonte nga data 20 janar dheri në 30 janar, pra nga dita e nesërme, le të quajmë, dheri në 30 janar do të zhvilloheshin këto seansa dhe më pas do të vioj me të tjera zhvillime. Si është menduar, a ka një feedback nga pala juaj se si do të shkoj E gjitha kjo nga një sretutje, por aq kosa nëse kjo do ndodhë dhe sot, kjo kalendar do duhet të zbatoj. Pikris pra, ju shumë mirë bët që e cituat, sepse ato u thashe dhe thash edhe unë që ne kishim sot që të shpalostim kalendarin dhe në intensitet të, të ngarkuar, të fillonim, të thristim, aktor, faktor, të cilët të jepin mendimin e tyre, pa tjetër dhe në konsulencin e dy profajsusve që u bëkërkes nga dy bashkërëtarët. Që që... Kjo gjë nuk më dodi, por ndërkohë ne do të tentojmë sërisht për ta bërë, nuk është e u dhe sepse mund të vendosim... Do të kritet me ty bashkuretarve për të pasur e temi një Absolutisht, moment... Absolutisht do, do shprejnë, do më do një ndërzgjide do ishte që të dy bashkuretarët të dilnin diku dhe të vazhdonin bledhje mse jo dhe online, por mm -hmm. nuk është kjo të drejt, deputetet kanë të drejt, të gjithë deputetet Fajt. dhe ato që nuk janë antarë komisioni, kam të gjithë të drejtë të marim pjesë në këto komisione, për mbërësi se nuk votojnë. Janë apo nuk janë antarë. Që që në këtë do mendohet, do diskutohet, mendo, do, diskuto, do bëhet apelë sërish, do më lidhej më sërish, do bëjmë kërkes për të qenë sërish, ndo është ato reflektojnë në ditët në vijim. E në diçka të fundit, do të ketë masë në të shkimore si pas regulore sëre për këta deputet që penguan sot komisionin e reformës gjithore, a i shumë të shumë për itur, pas kjo, shumë si dakord për të radikalizuar masa disiplinore, okay. por në të tila kushte kur nuk kese si të veprosh, pa tjetër duhet gjetur dhe një zhjidhje. Dhe nëse uh, deputetet e opozitës kam do një zhjidhje që e kam në jasnën mëngë, na e thonë si veprohet që të qlirohet komisionit dhe të kërujit dhe tyrën. Ju falimderit shumë. Falimderit juve.